Pra, puna e trajnerit nuk është vetëm ka ajo që tha profesor Uvilcajmi këtu, që është ai 90 minutë që kemi tensionin, por ne kemi si një pun voluminoze ku pregatisim gjatë gjithë javës, pra nuk punon trajneri një orë gjysmë, por punon, mos them, 12 orë gjatë gjithë kohës, pa tjetër që po, sepse do bëjmë video, atere, një trajner, në qovë se unë jam trajner sot, një ndeshe, do shof nesër, do shof ndeshe në time, do në gjerë analizën, se si është, e ka interpretuar lojën skuadra. Bëj analizën në mënyrën se si ka interpretuar lojën dhe do marë gjitha anët pozitive dhe anët negative. Pastaj, do shof dy ndeshe të kundështarit që ka luajtur dhe do të bëj video analizën për të tja demonstruar skuadrës, plus edhe do bëj manovrat se si do t'i përgjigjemi kundështarit, sepse kundështarit janë ndryshëm dhe duhet kesh filozofit ndryshme, ka lojtarë të ndryshëm dhe duhet pa tjetër që edhe në mënyrë individuale ti duhet punosh me skuadrën. Pra, marrë një shembul shumë konkret, punën që bëja me Albion Markun, kur kisha në situatë që i kisha shumë vështirë të markoja Mazrekaj. Nështë një nga lojtarët në Triblus që ka një fluiditet në mënyrën se si Triblon apo Skuka, ka në cilësit jashtë zakonshme, e më qefin topin, gjuhën populore, dhe mundohesha që ti bëja videon personale Marku dhe ti tregoja ky në këtë moment Triblon në këtë formë, këtë formë. Pra, është një punë jashtë zakonshme që ti të arish deri tek ndeshja. Pastaj, masin metrat... Me sa staff shkojnë trajnerët e mëdhenjë? Tashi, trajnerët e mëdhenjë, një ekipet e mëdha mund të kenë edhe 10-12 veta staff. Pa tjetër që po, mund të kenë 3 preparatorë atletik. Njëri merët me pregatitën fizike, 2 mund të jenë ndimës që ndimojnë për problemet... Rio Ferdinand, kush historia në Angli, thoshtë të Fergi, ishte të cepi i fushës, ta nuk mere vare me pregatitën e ekipit. Unë nuk e di... Për Ferguson.